Se i pas kanë dhënë krip Ozit. Thjerrëzat, sheqerin, gjitha i ka hedhë. Në tokë. E kupton? Thjesht është rikthy në lojë tani. Në atë të vjetrën. Tani po e hongrët, mirë. Po, po s'e hongrët, akoma më mirë. Po pra, po, jo tani më pëlqeve, po e tamam. Po pra, këtë po thoja, po mbase shprehem ndryshe. Kupton? Mos e hani, që t'jeni dyfish më mirë. Mos e... Mos bini pre edhe all good. Këtë kom bëhën që në fillim, nuk. E kupton? Mirë, me që të hamë buka, pa kripë. Thjerrëza s'ka. Kemi vegeta në vend kripës, kështu që s'është problem. Edhe pa krip, nuk është i bëhet qameti. Ty a ta do trupi krip, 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 apo? Deri të premte, 3 ditë pa krip, bere qabës. Pa, be që doja, që na gjeti. Të paktën inshallah na kalon atë të... Kur do ikte për çaj bën të për... Se po s'do iki me lale. E pra, atëherë? Tjerën ato që do ikin me lale, ma e men. Opa, ja, e priti aty sa bëri veprimin. Kupton? Po jo mëse është me Bigin, me Big Mamën aty. Ha, ma tashi le të plasi, tha ta nxin të tjerë, se unë po kam krijuar kështu. Tashi vetëm qetëso. Enjoy the show. Letë shumë me njëri tjetrin. Yeah. është bukur tashi. Very beautiful. Madi, ti themi që të debatojnë aty të skena. It's amazing. That scene look amazing. Ti themi debatojnë aty të skena dhe të shohim si teatr. Dikur s'hojnë asnjë dhe Dali, po i thashe se e në zgju. Kujdes mikrofonin. Mirë, shpirti, më fal. Yll, po e randja, është zgju, valla? Ha. Të thrasirë. Thirre kështu, fësh dhe. Fiu, fiu. Randi! Një thes kryp e keni minus? O, vetëm një? Ha? Një, vetëm një? Të tëra. Ishin tre qese të mdhaja. 1, 2 e 3, ama është për një më... Shë e kryp mama, shë e kryp mama. Ishin tre qese të mdhaja, plot. Nga ato të mdhaja. është me ruse me derdhë ushqimin ashtu. Po pra për që të reagoni juve. Po çka me reagu na, kjo është sot... Sot ka vendosë. Jo, jo, që të reagoni për sherr. Jo, më çfarë. Jo, ki persona që reagojnë, të se këtu nuk janë krejt meshëm, ki edhe budallë të të në që është reagon e pretë. Atimin ajo për këtë e bëri, se për qa e bëri? Po, dhe. Se mun, tani për qa e bëri? Se... Për të dhënë... Je folën, të shvesh bëndë gjohë. Jo, me farë të falnit, ka marrë vendim. Ba të marrë në një që t'ja hedhë supeve, se që ka freskë. Folën e më? Jo, mre ka marrë vendimin vetë kjo. E ik. Kjo i ka për teshat gati, sa. Po si kjo ka e punë bo gabime, kundër aty me marrë ke vendimin. Jo më rëdhja. Vëlla e ster budallice ma. S'o dasht, a bëni, shnosh se ne mundem në, si ja kena dalë, ja dalim pa krip. Ça janë këto? Shumë mirë, s'ka si gjë. Thjerrzat? Ha? Do të deli kripin. Do edhe kripin shumë mirë. Pse? Pse s'janë gjë personale, dhe ishin rrugë. Mjaft, mjaft, mjaft. Mos e zep mama. Po leje bre ne ta bën. Andrea, mos e zep mama. Leje ne ta bën. Ajo e tregon ligësinë e vetet. Shumë bukur. Merre masa për gjërat personale. Ke, ke ca unazë këtu. S'ka nevojë, se s'jam tu i marrë ata. Nice. E që këta s'më duan. Le t'i mbajmë vetë po do. Jo, s'më duan ata. Janë tuat. Se i kam lënë vetëm për prime, s'më duan. Pa janë tuat. Miat janë, po s'më duan. I kisha vetëm për prime, për asgjë tjetër. Pak. Upsi. Limi, një moj. Wow. Ja. Si? Për? Si për? Çfarë? Duro për një sekundë, ku po shko, ça po po? Ça ke? Ester. Ester, hajde mi bëjmë muhabet bashkë. Kënojmë kangë. Hajde, shumë, shumë E, Randi ku pra? A, të njëshë. E, o Ester, hajde se kështu poshtë ligësi. Hajde ta kënojmë kangë, Ester. Ula aty. Kënohet i kangë. A i pa e ku i ka hedhë? Aty më ke kafshë, se Ke kafshë, me vodhën Thash me qese, isha tu nejt aty, thash ça po bëj, isha tu pi cigare, po qetësoja tru. Mos, po paralel. Shkur kaloj, pastaj me qese nëpër duar. Shkoj i hodhi dhe ujë. Njeri i dobët. Mos e zgjat më Ester. Tan ditën e munu sot ça me bë, ça me bë. Ah. S'ja vari kush, s'u mund kush me mu. Kush si u kthy prap? As tani po. Edhe i nati. Ja, cigare mram. Ka asnjë. Për këtu. Çka ka bë? Cigare mram një hap. Nuk ka asnjë gjatë tjetër janë. Këtë dhe me jo, po si... Merr ta kënojmë kongë, ja ta kënojmë kongë. Mos zgjat pak kitarën, lutem. Ja ta pësoj një kongë, se është shumë e bukur. Se më bukur. Gjoj se është. Andrea, le se s'jena nët. Me shko për dore, eci ndër udha, ma shkrucu shtati, jam si dikur, fillu valli, me budurudha. Po Ester, qetëso, se këtë kemi energji negative, kena prej asaj. Qetësohuni, merreni veten, këtë jemi nga punë, këtë jemi keq. Sa herë takoj, Ha? E për bardhoshen, pa dash këndoj. Më kur të kujt nesër në rrugë me mu, për se që të thë? I bjo në rrugë tongër të ando. Për makinë. Po ujë gjallë. Ja ko dreqin bark të është ko. Dreqin bark e ka. Dreqin bark e ka me, bark e ka. Po pra, e kuptoj. Njeri që e lun me buk. O Nina, këtë, këtë, mos me Ja azgjat fare, mos zoti ju fytyrën, lutem. ja marrë Ju lutem fare. E boni, nuk zhbëhet. E boni dhe do Po të çfarë do hamë vlla? Pse lejon aga jo vlla? Jo, pse? Ja tërheqi vërejtjen e ndigjova. Po A e mirë vlla, ndigjova? na bie na na bie kripë e Po sheqer. prit mor burr, sa i padueshëm je mur. Prit e burr. Demek mos e bë. 5-6 herë thire. Prit e burr se fiksove fare burr. Ata Edhe do në vlla. teksushëm bile boni zone, hal, pa. Po, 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 çashtu ja bëni, Enita, edhe unë. Atë nuk murr vesh. Unë Enita. Fare, nuk ja doli dot me na bë me nerva. Ne vazhdojmë dhe këndojmë një këngë. Ja çka kemi tonë. Ha kokë e kokë që s'dëgjon ha. Sa herë du me taku, ti më thua nesër Të shkoj letra të çoj fjalë, prapë më thua nesër E kështu u bën sa e sa di Sa e sa di të tash u bën një vit Hey! Ma bën zemrën zerë zerë, kur të shoh në sherr Ti gjen kohë për çdo gjë tjetër, e mua më thu nesër. Kjo e nesër mja s'po vjen, deri kur me prito shpirti. Ma bën zemrën zeher zeher, kur të shoh në sherr Ti gjen kohë për çdo gjë tjetër, ti shkon sot e shkon nesër. Kjo e nesër mja s'po vjen, deri kur me të prito shpirti. Mi që kapën, dreqin. Jo ta nkos mendoj çfarë të bëhet. Sepse ishte edhe një rregullore. Nëse s'po folat. Pse? Se prek ushqim, bro. A nuk le do prek? Kështë ofendim, mërë, kështë marrë, kështë... Nëse i ku arro. Më pare i kërë, atë marri një me thjerza, tana. Ej, spitalit marrëve, i ka më të zgjutë, Ha? Spitalit marrëve, I ka më të i zgjut, ka po. më të zgjutë, ma. Jo, re, ata janë të qetë vlla se rrin në në në, në efektin e injeksionit. Të të marrë policia më arrestu këtë, më. Po thirrën në këtë, më. Të shojnë ta njerëz. Jo, re, unë s'dal dot. Po, a di sot do mësohet Do vetë marrë rroba. programacioni, me kësi gjona. Çfarë pret na jo? Si? Po disa do mësohet programacioni me, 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 me kësaj gjona. Të mësohet, të, të, të dalim mazicat e tjerë. Bën sukën, bën sukën, Ha? ajo. Jo, se se bi punën kjo të Më thot mua ajo, unë jam. Më keq, do ko pas dhe zotnia I të ruajta të bustinat? Më ta një formë Jo, dje Albano e ka pa, e shef, e ka pa. Dje Albanën, Albanon e qiti, Luanën e qiti. E ne ta kuptojnë se se Kjo, kjo, thashë, ka shenja se çe çe bon çe. O e ko dreqin bark, larkof për këtu. e bukur. Këtë cigare më mirë. Aga i ka me nej këtu prap. Ku me marrë, ku me lanë, Me thonë aga i ka me nej këtu prap. Po be, unë e di se kam e nejt, kam e kthy prap. Ka, ka këtu diçka. Nuk ka Është, është, Që ka mundësi jo, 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 14 ditë mbrapa. Më kam thënë tash në ditën e tretë. Pa. S'po, normal s'është. Çfarë është? Kim po më. Që ditën e tretë e kam thënë. S'është. S'është, po ju konvenon të ketë një budall kështu. Po jena Se me bon budall, unë budall ti, budall. Jo, kjo, po ne nuk jena asi budalle. Kjo budalle që bojnë klikimet në për TikToka, në për gjona, se ne dalim jashtë vetes, na shohin njerëzit në mënyra Kjo më të është ndryshme. famë afat shkurtër, që Po nuk e di, zgjat është, shumë. po Kjo e di. zgjat maksimumi, maksimumeve, hajt një muaj me të shtypë. Po. Mas një muaj s'ti hedh njeri sy. Se s'është se ke shfaqë ti naj talent tëndi, naj gjë të Po ç'i bukur. Ç'a thash ke unë boti? sot? Ç'i thash unë Ç'a sot? ke boti këtu? Ç'i thash unë sot? E më gjove? Se Ka se pe hidh mbajta krip dot. në për, në për ajër, ka pe shkel sheqer. I turp do ti. S'ka provu ndonjëherë me marr bukën e gojës vet, prandaj si di konceptin. Djersë. Edhe ke gjonat personale. Jo, s'ishin personale. Po, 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 që thoj ke? Edhe? Kujna i hatë more për gjona personale kur e gjun ti bukën e gojës, more. Po, po. More njeri prisht. Jo personale, po me të qitë mi dizdizim, mi ashti flakën, me benzin mi ashti. Me të lanë cullak, që ashtu që qysh do të me të po tonë. Jashtë me konë një bëjnë që fyt. Jo, me paken në fermer të shi, që që si bone gjanë një herë në dytë ku isha në fermer. E ka pa, se me paken unë. Një herë ta falë një se ke lutë meq. Dy herë bën shumë gabim për ta falë, për herë të tretë. A mrejtë më shumë me morë me e valizin lumë? Nuk e kam parë vjet atë Jo, më vlla, pse? Jo, jo. formatin. Bëni kështu gjërash vjet kur ishte. Jo, të më kënton bosh. Ajo, ajo ka me dole, ajo ti bën krejt se në ti gjunë lumë dhe s'me pasu, ti je mrana. Ti s'ke lyp me dole as kur Nuk gjunë. ka bërë njeri kështu Ajo gjërash. pse po i bën se Del me e di zak, që do Shumë, dalë, do na acaru neve Shenja tash. psikopatie? Jo. Jo, jo, këto veprime tani unë nuk e di se Jo, më jo, e ka, jap, e kam ndjekur.